para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Se Mihrije Braha është e paparashikueshme, kjo tashmë dihet. Këngëtare nuk ka asnjë kompleks dhe zakonisht e thot atë që ajo e mendon realisht. Mihrije vazhdon aktivitetin e përditshëm në rrjetet sociale me foto të ndryshme, gjithmonë mjaft atraktive. Në postimin e fundit, ajo ka rrisjell fotot e dhjetorit të kaluar. E po, edhe kjo ndodh tek Mihrija.